Poshtë një fotografi vërtet shumë e veçantë. Këtu jam du tjetë viti 76, sa më samë kujtohet, që më posë në datë shëmume. Unë jam me një kamerë Bolex, Bajar Bolex, u kam kamerë mekanike, në cila në vetë e bandë një film për 30 metrave, kjo edhe me të cilën u punojshin zakonisht kuadrat atomike. Se kjo është vërtet një kohë kur televizioni i Prishtinës lulëzonte. Ishim një grup kuadrës gjeruse, montazhe, regjisore që patëm kry studimet në Francë, edhe me kuadrum televizion Prishtinës. Pasi ishin bursistët të seku të televizionit Prishtinës dhe Kosova Filmit. Ata kam pas bërë mërë veshe që na stipendojnë. Që që nga një grupë ka të në shumë Francë, pas bërë 7 ishin dhe 7-4, të në 7-4 të pasi kreva së vrinë, erdo dhe Kosova Televizion. Nga RTP-ja ju kene vazhdu punën në RTK? Po, jam thuja se atë natë kur ka startu të RTK-ja me 19 shtator 99-ën, në atë natë kom qenë pjesë i ekipit, që kjo fotografi të gjithi, së e si tërë ekipi që ke marë pjesë, me teknik, me kamerman, me gazetar, me tek, ndoj gjithë të hasmetim, në krye me Patrick Morrisonin. Patrick Morrisonin ka qenë një producent anglez, me një përvoj shumë të madhe në televizion, i që dhe kështë arë që i staf i ABU-s për me startu televizionin e Kosovës. Profesioni e dërgoj atë në shumë vende të botës, edhe në ngjarje që paraqitnin rrezik për jetën, por me gjithë këtë, Fatmir Bajrami nuk u ndal asnjëherë, duke dhënë maksimumin prej vetës, vetëm për t'i ofruar publikut çdo gjë nga vendi e bota. A i veqon disa prej momenteve më interesante. Kjo është një fotografi të cënë është në Berlin, jam me kolegun tim Mon Beqiri. Kjo është ajfar checkpoint ku ka qenë kalimi vetëm mes dy Berlinit, Berlinit lindor dhe perëndimor. Edhe ishte atraktiv. Nënën tjetër ishte fotografia e ushtarit rus, këton ishte Charmi, kjo është checkpoint Charmi, ishte i ushtari amerikanit se i ishte i njohun, edhe duke shumë atraktive. Zakonisht në këto udhëtimet mija, unë kom pas rastin që në vite 70-a, egzakt 78-ën, një delegacion ekonomike kom pas përcjellë në Kinë, Japoni, në Iran. Kom pas rastin ta gjiroj atëherë presidentin e Kinës, ku apo fengur, që dhe jërë në pushtet më njerë pas vdekjes Mao Tse-tungut. Pas të ato vizita në Kinë, jonë në Nanking, Shanghai, Peking, muri kineze, ato vorezat e dinastis Ming, qytetin daluar, vërtet ka qenë atraktive, mi pa ato, mi vizitu e mi gjiru. Cila ka qenë dështë sfida që e keni pas gjatë tërë këtyre viteve? Sigurisht keni pas shumë mirë po njërën për tyra. A ka ndodhë ndë një rast që ju të theni duhet të alek të profesion apo jo? Po, ishte në lindje të afërme, atërë këmë pasku një ekip mikse me televizionin Sloven, televizionin Ljubljanës. Isha unë gjirus, Feta Bakiu ka qenë redaktor, Saiti ka qenë tonist, edhe një redaktor i televizionit Ljubljanës, Ludvig Koberne. E shkum në Sinaj, kalojshme në për Sinaj, po Sinaj ishte ende i okupun nga Izraelit. E tash ishin ato trasa të cëllët i këshin hapë kombet e bashkume që i garantojshin që nuk do të ketë konflikte aty.
Po, në shkat ju thëgoj, ajo ishte një traspë që për kalim të një veturës kënena ishte krejtet minume. Kështu që një gabim maj vogël i vozicit, shkojshim në ajer gjithë. Kur arritëm aty në Alami Bridge, ajo ishte ajo ura një lumin dhe Jordan, ku kështë pas një shimqen për leshet e mla. Mlaja, ta shë mora të gjiroja, thë Ai ushtari më bën tha ti anën tonë zguza me gjiru, që kujtë jetë o voreza në anën tjetër gjiroj. Dhe më tonë ishin gjirojzat jordanese, se ishte një farmarveshe që punë me kamerë të shkoj afroj me zullë, për shofaj ati ushtari, i kishu në kishmarë mitrolozin e po merë shënjesët. Mërë bja bëj thash, o, që ai pëtëm e në gjujtë, tha, këtë ma këthen një far oficeri, tha, mos ke dërë, tha, se edhe në gjujtë, tha. Dhe ta shumë gjurën me zveti, po shka dreqin, po ljupi unë e këtu me si ush. E, kështu që vërtet, janë, mani, dhëtër, bëdë ke pas nevoj një kohë, pa e gjithë shtu me për më uqetsu, me më bëdë shka ku ke hy, shka e ka bënë, pa kur farë mbrojtje, në atë kohë s'kishtë asë mbrojtja, sa së vjene ka në ti plumas, po me rini s'po mendojt shumë, kur jemë të rini s'po mendojt shumë. Kërë këmë pas, të është prezidenti Rukova, është profesor Femija Garni, është indjeri kolegë, ka qenë një gazetar shumë i mirë, Gjiman Mustafa. Këto e në konferencat e shtypit të premte që i mante prezidenti Rukova. Ishte interesi njerës dhe konisht të matë, gazetar nga gjithë bota. Shumë që e dishim që të premte e nëra dhejtë. Të vendi. E, kjo është, të jenë protestat e biteve të nëdheta, kjo është protestat qëtu bi të teatri, bi kafeterin teatri, gazetarë, fëmi, shëshin pluma, protest, se një avë bëshin pionerët, një avë bëshin sportist, mjekët, gjitha të protesta që kemë këmë, dhe këtë është, dhe kjo, këtë në tëmë nga protesta. Po, edhe është të në fotografia tjetër. E, kjo është minjerë 2000, në këto e në familjarë të tumbërve, të pagjetërve. Qëndrun, këto një javë dita, duke të dhe ma tepër të sheshi para teatrit. E, këtu jam në bari me profesor Nedim Vlorën, kjo është stërnipi Ismail Qemalit. Në zbashku, është edhe një fotografi, zbashku me televizionin shqiptarë, ku është dokumentaristi i mirë, shumë mirë njofë i ndjerë tash, Alfons Kurashi, e në anë tjetër ishte Mon Beqiri nga anë e televizionit të Kosovës, pa të mba një dokumentar për Ismail Qemalin. Ata kanë qenë familja kanë qenë stëhun në bari. Gjali ti, njipat e ti, Ta shë gjithëm së të njipin, ishte profesor universiteti, ishte shumë i përngjante Ismail Qemalit. Besa edhe është një 500 lekësh i Shqipnis, është portret Ismail Qemalit, kjo është originalet. E ishte interesant që kjo kështë ba atëfar trungën familjarë prej vitit 1000 për Gjergjaranitit edhe deri në ditë të fundit. Në kretë murin e kështë e shpërnda atëfar të gzimet të drungën familjarë. Pjesa më e bukur për se cilin person mbetet familja, e veçante jetës e kameramanit Bajrami, është se a ju martua me një franceze, e cila ishte dhe mbetet mbështetja më madhe për të. Ajo nuk e la vetëm për asnjë moment, madje edhe në kohën kur vendi jon kishte kaluar fazën e luftës dhe gjithçka ishte shkatruar, të dy zgjodhen të jetojnë në Kosovë dhe të kontribuojnë për shtetin e Kosovës. Ja, parë që kemi kur s'ka pasë, asë familje, asë shëshni, asë rrethë, kur asë njëherë. Vërtet kam i këmasë me një person tjetës, time. Si e në një këtu? Si studenta. Më shë studenta, ishte studenta, dëshë një shëkim të parë, e kështë këtë. Më një kafe, më një prej një kafe, më banë dy kafe, kështë këtë këtë. Sa ishte problema pa ka pasë, është kështë ajo të vili në Kosovë? Ja, e ka ardhë në 74, që nga 74 të ashtë në
Kosovë, besa kem pas rastin me shku në Kanada me punu, po e lam Kanada për marrë në Kosovë. Pra e entuziasmi që do të fillon televizioni Prishtina, se lam Kanada në gjitha e lam. Ma dhe kisha prind gjallë në atë kohë, kështu që i vërtet, do isha ndër që prind me në pa që jëmbo zotive dhe vetës. Ishka shumë e madhe për atë kohë.